Përshëndetje të nderuar shikues në edicionin e mesditës në Top Channel. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve jep sot mandatin deputetëve që janë nga listat e kandidatëve të LSI-së që pranuan mandatin që lanë kolegët e tyre. Mbledhja nis tani në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ku mësohet se edhe një deputet i ri do të dalë nga listat e Partisë Demokratike. Ai është Lefter Maliqi. Por le të lidhemi direkt me gazetarin Indrit Maraku, i cili po ndjek procesin e mandatimit të deputetëve të rinj. Përshëndetje, Indrit, cilët janë deputetët e rinj? Përshëndetje, deputetët që sot pritet të marrin mandatin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve janë 4 dhe i përkasin listave të LSI-së. Bëhet fjalë për Ylli Sheun që merr mandatin në Tiranë në vend të Florida Korpaqit, gjithashtu në kryeqytet Edmond Rushi merr mandatin e Indrit Brahim Llarit, ndërkohë që një tjetër mandat është ai i Dibrës, ku Aurora Mara merr mandatin e Përparim Spahiut, ndërsa në Elbasan është Enver Roshi që merr mandatin e deputetit të dorëhequr Edmond Haxhinasto. Ndërkohë, Indrit, Lefter Maliqi kur do të shkojë në kuvend, u mësua pak më parë? Lefter Maliqi është në listat e Partisë Demokratike në Berat. Kemi mësuar se ai ka dorëzuar sot në mëngjes formularin e dekriminalizimit, duke shprehur kështu vullnetin për të marrë mandatin e lënë nga Astrid Veliaj në qarkun e Beratit. Gjithsesi, ai nuk është i parashikuar në agjendën e mbledhjes sotme të KQZ-s për të marrë mandatin, pasi duhen kryer fillimisht disa verifikime për sa i përket formularit të dekriminalizimit, kështu që parashikohet të ketë një tjetër mbledhje nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për t'i kaluar zotit Maliqi një mandat të Partisë Demokratike. Indrit, nga informacionet që ke ti, a ka emra të rinj që duhen të bëhen pjesë e kuvendit? Ka emra të rinj, si nga lista e LSI-së, ashtu edhe nga listat e Partisë Demokratike. Mund të them që pak më parë Kujtim Gjuzi, që është i 19 në listën e Durrësit, pra duhet pres pak, ka hyrë në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mbetet për të parë se pse ka ardhur ai këtu, pasi nuk është thirrur ende. Zoti Gjuzi është goxha poshtë në listën e Durrësit të Partisë Demokratike dhe mbetet në raundet e ardhshme që të thirret nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por në një intervistë para pak ditëve më parë për Top Channel, ai ka shprehur gjithashtu vullnetin se do ta pranonte mandatin kur t'i vi radha që t'ia kalojë Komisionin Qendror i Zgjedhjeve. Mirë, Indrit, to ishin disa nga informacionet që kanë të bëjnë me KQZ-n dhe deputetët e rinj. Një çështje tjetër, kur mbahet seanca plenare e kuvendit dhe si është situata në lidhje me protestën që do të organizojë opozita? Është njoftuar zyrtarisht dhe nga kuvendi pak minuta më parë. Seanca do të jetë ditën e nesërme në orën 10. Ne kemi mësuar që në mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste mëngjesin e sotëm është kërkuar nga forcat e Ministrisë së Brendshme që të garantojë sigurinë e deputetëve, referuar këtu dy incidenteve me ministrin Klosi dhe deputetin Stërkaj në protestën e kaluar që ka pasur përplasje mes protestuesve dhe zotit Klosi dhe zotit Stërkaj. Në këtë mbledhje ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka deklaruar se do të merren masa për të mbrojtur dhe për të siguruar deputetët, ndërkohë që në këtë drejtim dhe kryeministri Rama kemi mësuar se ka dhënë një garanci duke thënë që nuk do përsëriten incidentet e herës së fundit. Ardi? Të falenderoj për këto informacione të drejtë për drejta. Ishim me gazetarin e Top Channel Indrit Maraku. Shqiptarët e Tuzit për herë të parë pas shpalljes së komunës së tyre të pavarur nga Podgorica fituan në zgjedhje dhe tashmë do të kenë drejtimin e saj. Për shqiptarët e Malit të Zi, kjo ishte një ditë historike. Me qindra prej tyre mbriten nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet ndryshme europiane për të votuar. Partitë shqiptare dolën me kandidatin e përbashkët Nik Gjeloshaj në koalicionin Malësia në Bashkon, shënuan fitoren për malazeze Mirza Pepic. Zgjedhjet në Tuzë ndoqi i dërguari i Top Channel Muhamet Veliu. Cili është rezultati? Koalicioni shqiptar ka fituar bindshëm me 16 mandate dhe bashkë me Majën e Zi Demokrat kemi shumicën absolute. Partia Demokratike Socialiste në opozicion. Faleminderit. Cili ishte sekreti i kësaj fitore? Bashkimi të koalicioni
realisht kjo fitore. Ka vetë fakti se isha edhe njëra ndër kandidatit e listës koalicionit, ishte një arritje shumë e madhe për ne, sepse është malësisti pastrot që është për tani. Kryetari i ri i komunës së Tuzit ka treguar për mediat ambicien e tij. Administrata e Tuzit do të jetë shqip, thot Nik Gjeloshaj. Me të konfirmuar fitoria e koalicionit Malësia na bashkon në zgjedhjet e Tuzit, Nik Gjeloshaj, kandidati i dal nga bashkimi i 3 partive shqiptare, tregoi se cilat do të jenë prioritetet në komunën e lëm pasdore për një kohë të gjatë. Ajo çfarë është esenciale është se ne do të bëjmë një administratë shqip, u shpreh ai. Do të nisim planin e zhvillimit urbanistik, tërheqjen e investimeve të huaja, motivimin e diasporës që të vinë të investojnë këtu, hapjen e vendeve të reja të punës, e normal do të zhvillojmë infrastrukturën, është shprehur ai. Me këtë fitore për Gjeloshen përcillet dhe një mesazh uniteti. Absolutisht do të bëjmë bashkimin e të gjithë subjekteve që jemi këtu në diasporë. Do të përçojmë një mesazh tek të gjithë shqiptarët kudo që janë për atë që kanë bërë për këtë proces zgjedhor për ne, ka qenë komenti i tij. Në garën për drejtimin e Tuzit, që statusin e komunës së pavarur e mori 1 shtatorin e vitit të kaluar, kanë marrë pjesë 5 parti politike dhe koalicioni 3 partive kryesore shqiptare, i cili fitoi zgjedhjet duke siguruar 16 mandate në kuvendin lokal 32 vendesh. Kjo e bën Tuzin komunën e parë që udhëhiqet nga shqiptarët në mal të zi. Fitoria u përshëndet nga ministri i jashtëm shqiptar Gencaka, i cili e përshkroi si një mësim të mirë se përtej logove, bindjeve politike apo protagonizmit, vetëm të bashkuar mund të shërbejnë interesave të shqiptarëve, si dhe nga krerët institucional në Kosovë, të cilët gjithashtu e pan këtë si një mesazh për shqiptarët kudo që janë. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi, tani je ti. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje për Ervin Matën, i pranishëm gjatë ngjarjes së rëndë në zonën e ish-bllokut ku mbeti i vrar Fabiol Gaxha dhe u plagosën Ervis Martinaj e Elion Hato. Prokuroria kërkoi arrest me burg për Ervin Matën, i vedorzuar në policin mbrëmjen e së premtes pas 5 muajve në Arati që nga koha e ngjarjes së rëndë. Mata, i fejuari i këngëtares Elvana Gjata, nuk ka qenë i pranishëm në seancën për masën e sigurisë, por është përfaqësuar nga avokati i tij. Vrasja që tronditi mbar opinionin publik ndodhi mbrëmjen e 4 tetorit në një nga zonat më të frekuentuara të Tiranës në ish-bllok, pas një konflikti me armë mes grupit të Ervis Martinajt dhe atij të Ervin Matës. Viktima Fabiol Gaxha u qellua për vdekje nga komandoja me Viol Bilo, i cili është ende në kërkim pas ngjarjes. Edhe për shkak të korrupsionit galopant në sistemin e drejtësisë, Shqipëria zë vendin e 72 për nivelin e korrupsionit. Matja është bërë nëpërmjet perceptimit të qytetarëve dhe ne pyetëm disa prej tyre se ku e ndjejnë këtë korrupsion. Një shprehje e lashtë kineze thot se korrupsioni dhe zogu në fluturim vështirë të kapen. Në indeksin e sundimit të ligjit për vitin 2018, të publikuar nga një institut ndërkombëtar i vendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria renditet e 71 nga 126 shtete gjithsej. Raporti thekson se zbatimi efektiv i ligjit redukton korrupsionin, lufton varfërinë dhe sëmundjet dhe i mbron njerëzit nga padrejtësitë e mëdha dhe të vogla. Korrupsioni është në tëra, që nga pensionet tonë njerë jebë për toke. Kanë vjedhur sa nuk din se që ku ta futin pasurinë sot, e se është dënuar asnjë. Administrata është plaga kryesore, pasi kesh qeverisja ndikon në mirëqenien ekonomike. Kudo është korrupsioni, kudo. Ku e hasni juve? Po në shëndetësi, po. Nuk të shërben ai, po nuk pagove. Tonë si të i fare, këtë jetë e shteti. Në ekziston në gjithë botën, po këtu ja marrin fukaraj, atë që ka edhe ka fshat negojës, ka marrë për pak kohë për të bërë disa dokumentat, cilat
po më zvarrisin. Korrupsioni është në politikën shqiptare, në për shkolla, spitale, në gjithë institucionet e shtetit. Ka menduar edhe largimin jashtë vendit, sepse këtu nuk i kemi të gjitha kushtet dhe mundësitë që të na ofrojnë ne sidomos rinisë shqiptare. Ne jetojmë në Luksemburg. Si është atje? Nuk ka korrupsion, ka drejtësi. Vendi ynë ka treguesin e përgjithshëm të zbatimit të ligjit pak më mirë se Serbia, që është në vendin e 78. Qeverisje më të fortë ka Maqedonia në vendin e 56 dhe Bosnia që është në vend të 60. Nderuar shikues, do të lidhemi tani drejt për së drejti me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ku po zhvillohet mbledhja në cilën 4 deputetët e rinj do të marrin mandatin e deputetit. Lidhemi për pak çaste me KQZ. Të gjendjes gjyqësore nuk rezulton e pa dënuar nga gjykata shqiptare. Në këto kushte, kandidati të cili takon mandatin në qarkun libër është kandidati me numër endor 2, zonja Aurora Xhavit Mara. Bashkëlidhur keni projekt vendimin, formularëve të deklarimit dhe listën shumëmërore. Po, faleminderit. Pyetje diskutim nga kolegët. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumëmërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, qarku Dibër, zonjës Aurora Xhavit Mara. Kush është dakord? 5 vota për, asnjë kundër, miratohet. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë dhe votohet në fletoren zyrtare. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në kolegjin zgjedhor pranë gjykatës Apelit Tiranë brenda 30 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Kalojmë në pikën e 5 të rendit ditës, për dhënien e mandatit deputetit Kuvendit të Shqipërisë, kandidatit listës shumëmërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, qarku Elbasan, për plotësimin e vakancës njoftuar nga Kuvendi i Shqipërisë pas dorëheqjes nga mandati i deputetit zotit Edmond Lazar Haxhinasta. Po, administrata. Kuvendi i Shqipërisë datë 25/2/2019 ka njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për njoftimin për krimin e vakancës në Kuvendin e Shqipërisë për shkak të përfundimit të parakohshëm të mandatit të deputetit zotit Edmond Lazar Haxhinasta, deputeti i zonës zgjedhore qarkut Elbasan. Në bazë të 164 të kodit zgjedhor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr vendim për dhënien e mandatit kandidatit të radhës në listën shumëmërore të së njëjtës parti politike në zonën zgjedhore përkatëse. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me vendimin në 555 të vitit 2017 ka shpallur rezultatin preliminар të zgjedhjeve për Kuvendin e Shqipërisë datës 25 qershor 2017, si dhe ka miratuar listën shumëmërore të deputetëve të zgjedhur për çdo subjekt për çdo zonë zgjedhore. Sipas këtij vendimi, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim për zonën zgjedhore qarku Elbasan ka fituar 2 mandate. Rezulton se lista shumëmërore e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim i plotëson të gjitha kriteret e përcaktuar në 167 të kodit zgjedhor. Në bazë të 164 të kodit zgjedhor, kandidati vyjës nga lista shumëmërore e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim për zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë të vitit 2017, qarku Elbasan, të cilit i kalon mandati deputetit, është kandidati për deputet me numër endor 3, zoti Enver Mersin Roshi. Referuar në 11 të ligjit të kriminalizimit, verifikimi dhe deklarimi i kushtet të dhëna në lidhje me këtë ligj bëhet për çdo kandidat të listës shumëmërore për zgjedhjet paraardhëse për kuvend, të cilit takon të marrë mandatin e deputetit për vendin e mbetur vakant. Zoti Enver Mersin Roshi ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në datën 1 mars 2019 formularin e deklarimit me numrin endor 2105. Nga verifikimi i të dhënave në formular, rezulton se nuk ka deklaruar si të dhënë që ka të bëjë me ndalimet për ligjin për deklararizimin. Gjithashtu dhe nga përgjigja e zyrës së gjendjes gjyqësore, rezulton se zoti Enver Mersin Roshi është i padënuar nga gjykata shqiptare. Në këto kushte, kandidati zoti Enver Mersin Roshi është kandidati i cili takon vendi i ngelur vakant. Mbas lidhur keni projekt vendimin, formularin e deklarimit, si dhe listën shumëmërore të partisë. Po, faleminderit. Nëse kemi ndonjë pyetje, diskutim. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumëmërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, qarku Elbasan, zotit Enver Mersin Roshi. Kush është dakord? 5 vota për, asnjë kundër, miratohet. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë dhe votohet në fletoren zyrtare. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim kolegjin zgjedhor pranë gjykatës Apelit Tiranë brenda 30 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Kalojmë tani në pikën e fundit të rendit ditës,
për dhënien e mandatit deputetit Kuvendit të Shqipërisë, kandidatit listës shumëemërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, Qarku Tiranë, për plotësimin e vakancës njoftuar nga Kuvendi i Shqipërisë pas dorëheqjes nga mandati i deputetit zonjës Floida Fadajev Kërpaçi. Po, administrata. Kuvendi i Shqipërisë datën 25 i 2/2019 ka njoftuar Komisionin Qendror Zgjedhje për krimin e vakancës për shkak të përfundimit të parakohshëm të mandatit deputetit zonjës Floida Fadajev Kërpaçi, deputeti zonës zgjedhore Qarku Tiranë. Në bazë të 164 të Kodit Zgjedhor, ku Komisioni Qendror Zgjedhje merr vendim për dhënien e mandat kandidatit të radhës në listë shumëemërore të së njëjtës parti politike për zonën zgjedhore përkatëse, regjistruar sipas 167 të Kodit Zgjedhor. Komisioni Qendror Zgjedhje me vendimin në 555 të vitit 2017 ka shpallur rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të datës 25 qershor 2017, si dhe ka miratuar listën emërore të deputetit zgjedhur për çdo subjekt për çdo zonë zgjedhore. Sipas këtij vendimi, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim për zonën zgjedhore Qarku Tiranë, për zgjedhjet për kuvend të datës 25 qershor 2017 ka fituar 5 mandate. Rezulton se lista shumëemërore e Partisë Socialiste Lëvizja Socialiste për Integrim Qarku Tiranë nuk i plotëson kushtet e përcaktuar në 167 Kodit Zgjedhor dhe konkretisht kriterin e gjinisë, duke mos patur një në 3 emrat e parë kandidat nga secila gjini. Komisioni Qendror Zgjedhje me vendimin 888 të vitit 2017 ka vendosur sankcion administrativ ndaj Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Në bazë të 175.2 të Kodit Zgjedhor, Komisioni Qendror Zgjedhje në rast të vakancës të krijuar nga mandatet e fituara nga lista shumëemërore e LSI-së Qarku në zona zgjedhore Qarku Tiranë, duhet të zbatojë dhe sankcionin plotësues duke zëvendësuar vakancën e krijuar me kandidatin radhës nga gjinja më pak e përfaqësuar. Në bazë të 164 të Kodit Zgjedhor, kandidati fitues nga lista shumëemërore e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim për zgjedhjet për kuvend të datës 25 qershor 2017 Qarku Tiranë, të cilit i takon mandati i deputetit, është kandidati për deputet me numrin dorë 9, zoti Ylli Vesel Sheu. Referuar në 11 të ligjit të dekriminalizimit, verifikimi dhe vetdeklarimi i kushteve të dhëna në lidhje me këtë ligj, kryhet për çdo kandidat të listës shumëemërore për zgjedhjet parëndëse për kuvend, të cilit takon të marrë mandatin e deputetit për vendin vakant. Zoti Ylli Vesel Sheu ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në datën 1 mars 2019 formularin e vetdeklarimit me numër unik 2106. Nga verifikimi të dhëna në lidhje me formularin e vetdeklarimit, zoti Ylli Vesel Sheu ka deklaruar një vendim penal të vitit 2007, vendimi numër 420, e cili në bazë të nenit 174 të Kodit Penal dhe në aplikim të nenit 406 të Kodit Procedurës Penale, është dënuar me 200.000 lekë gjobë. Gjithashtu në bazë të nenit 69A të Kodit Penal është rehabilituar. Ky vendim është i njëjtë me vendimin deklaruar në formularin e deklarimit të depozituar në momentin e kandidimit. Gjithashtu dhe nga zyra gjendjes gjyqësore ka ardhur i njëjti, ka rezultuar se Ylli Vesel Sheu është dënuar për të njëjtën vepër penale dhe me vendimin 420 të datës 23/2007 është dënuar me 200.000 lekë gjobë dhe është rehabilituar në bazë të 69A të Kodit Penal. Nga krahasimi të dhënave të vetdeklaruar në formularin e vetdeklarimit me numër unik 2106 dhe vërtetimin e gjendjes gjyqësore të datës 1/3/2019, rezon se të dhënat deklaruar nga kandidati në formularin e vetdeklarimit janë të njëjta. Gjithashtu, Ylli Vesel Sheu në legjislaturën e 8 në vitet 2013-2017 ka qenë deputet i Kuvendit të Shqipërisë dhe me vendimin numër 84 të vitit 2017, Komisioni Qendror Zgjedhje ka bërë verifikimin edhe pasardhjes së përgjigjet para nga zyra e gjendjes gjyqësore dhe nga detyria e përgjithshme e gjendjes civile dhe ka konstatuar se zoti Ylli Vesel Sheu nuk gjendet në kushtet e ndalimit apo të mbarimit apo të pavlefshmërisë së mandatit sipas ligjit për dekriminalizimin. Në këto kushte rezulton Komisioni Qendror Zgjedhje konstaton se nuk rezulton asnjëherë thënë që zoti Ylli Vesel Sheu mund të përfshihet në kushtet e ndalimit për të zgjedhur në funksionin e deputetit. Përsa më sipër mandati ndërprerje i kalon kandidatit të radhës nga lista shumëemërore e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim në zonën zgjedhore Qarku Tiranë, i renditur me numrin 9, zotit Ylli Vesel Sheu. Bashkë këtu keni projekt vendimin dhe formularin e deklarimit dhe listës shumëemërore të partisë. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje diskutim nga kolegët? Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi t'i jap mandatin e deputetit Kuvendit Republikës së Shqipërisë, kandidatit radhës në listën shumëemërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim,
Qarku Tiranë, zotit Ylli Vesel Sheo. Kush është dakord? 5 vota për asnjë kundër miratohet. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë të botohet në fletoren zyrtare. Në Berat është një muze kushtuar hebrejve. Ai quhet Solomon dhe ishte iniciative Simon Vrushos, por 75 vjeçari i cili e mbante muzeun me paratë e pensionit të tij, jetë pas një ataku në zemër dhe muzeu rrezikon tashmë mbylljen. Muzeu i vetëm hebraik i Shqipërisë është në prag të mbylljes. Në vendin me shumicë myslimane, thot AFP, që ka realizuar një reportazh për këtë rast, muzeu i vogël rrëfen një histori të jashtëzakonshme. Shteti ballkanik, kujton ajo, është i vetmi territori pushtuar nga nazistët, popullsia hebreje të cilit u shtua gjatë luftës së dytë botërore. E kjo fal trimërisë familjeve të thjeshta që strehuan me qindra hebrejnë, të cilët i largoheshin persekutimit gjatë Holokaustit. Por pas vdekjes së themeluesit të tij Simon Vrusho, i cili ndroi jetë në muajin shkurt në moshën 75 vjeçare, nga një atak kardiak, rreziku i mbylljes së kësaj copëze historie të ndërtuar në qytetin e Beratit është i madh. Vetëm disa javë përpara vdekjes, historiani Vrusho rrëfente pasionin e tij. Unë i mlodha këto mbas 2 vjetësh. Unë kam pyetur rreth 150 veta Beratas dhe e kam kreu këtë mas të prekërisë së vonë. Mos kam delju, më kaftuar në shtëpitë e tyre, për kafene, fotografi, dokumenta, histori. Deri më tani, Vrusho kishte mundur ta mbante në këmbë muzeun Solomon me të ardhurat nga pensioni i vet dhe donacione të vogla. Kujtimet duhet të kenë shtëpinë e tyre, pa të thënë dikur historiani, që shpenzoi vite të tëra duke mbledhur dokumente, foto e rrëfime nga dëshmitar brenda komunitetit hebre, që kur u hap majin e 2018-s, muzeu ka pasur mira vizitor nga e gjithë bota. E njoh historinë e hebrejve në Shqipëri. Është një histori vërtet e pasur në shumë drejtime. Megjithatë, them se është edhe kjo pjesa hebreje që duhet treguar. E shoqja e Simonit, Angelina, tregon se si bashkëshortit ju deshe gjithë jeta për të realizuar dëshirën e hershme të muzeut, por tani ajo druhet për fatin e këtij të fundit. Qeveria gjermane vendosi rritjen e pagave për 1 milion punonjës. Ata do të përfitojnë një rritje bruto prej 240 eurosh në muaj. Rritja do të kushtoj 7.3 miliardë euro, por për një vend si Gjermania, kjo është shumë e vogël. Pas protestave dhe negociatave të shumta në Gjermani u vendos rritja e rrogës për mjaft kategori punonjësish. Rrogat janë rritur me 8% për punonjësit në mjekësi, shkolla e të tjerë. Rreth 1 milion vet në sektorin publik të 15 landeve të Gjermanisë do të kenë më së paku 240 euro bruto më shumë. Marrëveshja shmangu valën e re të grevave në kopshte për fëmijët në shkolla dhe në fushat të tjera të sektorit publik. Kryenegociatori i landeve gjermane, senatori i Berlinit, Matthias Kollatz, tha se kjo rritje rrogave do t'i kushtoj landeve rreth 7.3 miliardë euro më shumë, por ato do ta përballojnë më me lehtësi për shkak se ajo do të jetë graduale dhe jo e menjëhershme. Kollatz pohon se punonjësit në këtë mënyrë do të marrin një pjesë të tortës nga zhvillimi i mirë ekonomik i Gjermanisë në vitet e fundit, por edhe nga paratë e mbledhura prej tatimeve. Krahas rritjes së përqindjes, parashikohet që rroga baze punonjësve në shërbimin e përkujdesjes të rritet me të paktën 120 euro neto në muaj, e mësuesve 105 euro, ndërsa e praktikantëve 50 euro. Ekspertët mendojnë se kjo rritje ka të bëjë në radhë të parë me përpjekjet e autoriteteve për të shtuar atraktivitetin e këtyre profesioneve, sepse Gjermania po përballet me mungesë serioze të fuqisë punëtore në disa shërbime publike. Tornado që goditi Alabamën lindore në Shtetet e Bashkuara ka vrarë të paktën 23 persona. Ata i rrëmbeu furia e erës me shpejtësi 266 km/h. Tornadot lan pas një varg shkatrimi në konten Lee të Alabamës lindore. 23 vet, disa nga të cilët fëmijë humbën jetën nga vorbullat e fuqishme të ajrit dhe numri viktimave sipas autoriteteve mund të rritet akoma më shumë. Nuk dihet ende me saktësi se sa janë të plagosurit. E gjithë zona është bllokuar. Shërbimi meteorologjik kombëtar klasifikoi tornadon e parë si të paktën një F3, që do të thotë se erat e saj kanë mbritur shpejtësinë 266 km/h. Është e qartë se pasojat e një tornadoje të tillë mund të jenë shkatrimtare. Autoritetet thonë se ata po punojnë për të identifikuar viktimat dhe të plagosurit. Antarët e familjes shprehen se një prej viktimave ishte një djalë vetëm 8 vjeç. Për aq sa unë mund të kujtoj, ne kurrë nuk kemi pasur. Në jetën time nuk isha parë diçka të tillë, u shpreh mjeku Bill Harris, banori kontesë prekur. Qendra mjekësore në Alabamën lindore tha se po trajton mbi 40 të plagosur nga moti ekstrem dhe se pret akoma më shumë.
Në të gjithë rajonin, rreth 4.000 vet kanë mbetur pa energji elektrike. Sidomos mjaftonte kjo e keqe pas tornadove në zonë pritet dhe një val e re të ftohti, me temperatura që parashikohet të bien ndjeshëm. Përjashtimit nga Partia Popullore Europiane Viktor Orban, kryeministri Hungarisë është përgjigjur me fjalët idiot të padobishëm. Viktor Orban përdori fjalë të ashpra kundër kritikëve të tij në PPE duke i quajtur idiot të dobishëm. Ata besojnë se po bëjnë një luftë shpirtërore, por në fakt po u shërbejnë interesave të tjerëve. Kundërshtarëve tanë, tha kryeministri hungarez në një intervistë për gazetën gjermane Welt am Sonntag. Krerët e partive kryesore, kristian-demokrate dhe konservatore kanë kërkuar këtë javë që partia e Orbanit Fidesz të përjashtohet nga gjiri i familjes së Partive Popullore Europiane. Orbani e pranoi vetë se aktualisht ka një thyerje në raportet gjermano-hungareze, kjo sipas tij ka ardhur për shkak të dallimeve në çështjen e emigracionit. Hungaria insiston që kombet të kenë të drejtën të mbrohen. Gjermania ka një filozofi tjetër, u shpreh kryeministri djathtist hungarez, i cili mendon se kriza e refugjatëve nuk ka përfunduar, dhe se ato që kontinenti i vjetër përjetoi në 2015 do të përsëriten edhe më me forcë. Orbani këmbguli të tregoi se Hungaria mbetet e vendosur të mbrojë kufit e vet dhe në këtë kontekst ai foli për një rregull të ri në politikën e emigracionit dhe tha se vendet anëtare duhet ja marrin këtë çështje nga dora Komisionit Evropian.